Merre me Long Show. Çdo të premte, ora 20 në Top Albania Radio. Eca dy. U rikthyem. Jemi. Me të jap edhe me gaz bile. Kujto çik numrin e telefonit një herë përpara, 069 44 28 873. Për çfarë? Po di pesë ditë për ty. Po çfarë duhet i pesë ditë ndark? Që është fituesi do ta shpalli pastaj ftuara që kemi neve këtu në studio, që jemi të privilegjuar të nderuar që na ka ardhur në studio. Vetë Djola Dosti. Faleminderit. Mbrëmë mirë se qeta. Faleminderit për ftesën. Shqyrë që u bëm Genti ë se. Që bëm bar. Po pra se kemi një dy java, treja që jemi këtu në bisedime. Po, ishte për Prishtinë. Po, se jeta ime e din gjithë është midis Tiranës dhe Prishtinës. Nuk i kam lënë aktivitetet e mia profesionale as në Prishtinë. Përkundrazi janë shtuar kohët e fundit. Kështu që kjo ka qenë arsyeja. Po ti prap do ikesh në Prishtinë, po do ikesh nesër, kështu që patëm fatin që do të kishim sot. S'ka, është bosi gocë Prishtinë, domethënë. Pavarësisht ashtu ndiej veten. Gjysë shqiptare e Shqipërisë, gjysë shqiptare e Kosovës. 14 vite s'jan pak. Lasa të bësh edhe 14 tjera pastaj. Edhe bën 28. Atëherë për gjithë ata që emrin e Djolës mund ta kenë dëgjuar nga Big Brotheri, duhet të dinë që ajo është nutricioniste e njohur prej shumë e shumë kohë më parë. Pra, sa kohë? Një dekadë. 10 vite, po. Kështu që ne sot ne mund t'i bëjmë pyetje edhe pa tjetër jo në lidhje me Big Brother, më të tratojmë. Po ti çke, pse çon gjuhën ku dhe ndëzë ajo? Jo, që të flasim bizin qelza. Pra, të më thënë, shiko që duhet të pysim. Pra, të pysim pak për profesionin e vetë. Pra, të pra, të dhe dhe unë me kërë. Ate, Djola, është e vërtet që brënda shtëpisë o Big Brother ke rekomanduar receta dhe gatime që sillnin nominime dhe largime. Pra kush hante recetat e tua, nominoj e largoje. Po, këtë gjë e kisha me Luizin se më fshinte kivit edhe bananet. Ai Luizi, sa i poshtë ai Luizi. E dinte pikën time të dobët edhe sigurisht kishte qef që të tloste me ato pikat e dobëta të banorve aty brënda. E bënte lojën më interesante. Po. Vinin frutat për shembull kështu me furnizime që i bënim neve si në mënyrë personale, secili për veten, në mënyrë individuale. E di, se kam kaluar përpara. Mos më thuaj. Si ti ke kaluar përpara me jetë? Isha i pari që bëra. Unë jam shova se si bëhet buxheti, se nuk dinin ta bënin as buxhet s'dinin bënin për një familje. Se ishin asishin. Këtë drejt. Edhe ishim kështu se vinin domethënë ato qeset e mbushura, me vrap shikoja ti merja, ti fshija, ti bëja. Kështu që po, kush më fshinte frutat, po, e nominoja. Sepse pas ka qenë si shtëpi e mbijetesës, jo. Po patjetër. Jo, edhe unë edhe kur isha vetë për shkakun që kur gatuaja unë që se unë ditë gatuaj mirë. Po. Unë vetëm fjalë i bëja më tepër gjellëra, gjëra që të hanin ushqime të thata. Jo të ngeleshin kaps. Jo të hanin ushqime të thata. Biles çoheshin natën dhe hanin. Kush ishte zënë me mua çoj natën e hap dhe gjellën. Pse çfarë hidhni brenda që? Jo, nuk hidhni asgjë unë. Erzat, karakteristike që tre. Po, kjo pjesa e. Jo, ngreshin natën për ta ngrënë, kush e zënë mua, që nuk e hanin në moment. Kurse unë bënin kështu si po ishte ngel hatri, po. Kurse unë çojsha shumë herë të mëngjes, edhe bëja të thjerzat, se unë nëse kam një pjatë që e çaj, domethënë janë thjerzat, i adhuroj. Edhe i bëja që në mëngjes, edhe kur çohej, më kujtojnë atë kohë edhe Bona, edhe Luisi, thoshte është bërë si mens, është pjesë e bie. Era gjell. Çm pik mëngjesit. Po se unë vdishe vetëm me makarona. Po, si makaronat, edhe unë bëja makarona, po nga një herë, jo gjithmonë. Po nga një herë në trapa, duhet ndryshu dora. Edukat nutricionale dhe në shtëpinë Big Brother. Ky ka qenë një ndër qëllimet e mia. Po Armando, si gatuan te Armando? Se gjatë mbaçi si gatuosi mirë, si ashtu. Pa ti po shumë e ke provuar dora Armando. Me thënë të drejtën, që kur kam ardhur, që kur u futa unë edhe Bona, maestro futej her pas here, nuk është që futej gjithmonë. Dhe Armando, jo maestro, le, se maestra ka vënë emrin Armando, ore kam alse i them Amarildo. Po le, jo Armando. Gatroj. Armando. Unë kam thënë Biles Armando. Armando ishe se nuk je dirigjent valla, nuk je këngëtar, nuk je maestro, nuk. Dhe sa herë që gatuante pasi bënim ato recetat tona, unë të mia të bëna të veten, edhe nuk është që e kisha stomakun goxha të ngopur dhe nuk është që i kam provuar gjitha recetat. Po di që këto gjërat e shpejta, jo vezët, jo salciçet, jo gjërat që afroi edhe Luisi dhe Kiara i hanin, thoshim sa të mira janë bër. Unë si kam gërën të skuqura, kështu që nuk dua të bëj
kritike negative pa nuk është se shumë tifozë të skuqërave, gjë skuqëra, po po po. Po, ne të janë skuqëra dhe as nuk skuqët faqja fare. Jo, po nuk është çështja ty, tash eri ti aty. Kto diskriminimet e gatimin, unë nuk e di, po unë jam kundër diskriminimit të gatimor. Dgjoj, eri gatimi në Big Brother ishte strategji. Blase, nuk ishte, vinin të sulmonin kot vetëm për se ke bërë mirë ti këtë. Dhe ti hapi një debat për çështje preshi, për shkakun pse nuk e preve mirë preshin. Ishte edhe një gjë tjetër. Ora, pra si nuk ka asoj se ka dal ska parë në prasë. Për një presh vetëm në shtëpinë Big Brother mund të ndodhë. Kishte edhe një gjë tjetër, se ne që ishim në pjesën e kuzhinës pastaj, ishim në një far forme më të penalizuar sepse nuk merrnin vesh të gjitha ndodhit që ndodhin aty për jashtë ku mund të pijë cigare për shembull, ose aty për jashtë ku mund të ndodhin debatet. Pra ti ishe gjithkohon në kuzhinë, se një kuzhinier duhet i kushtoj një kohë shumë të gjatë pjesës së kuzhinës, aq më tepër nëse un gatuaja për 15 veta. Aty e ha kur ti gatuon për 15 veta, në 15 veta arrin të bëjnë debate duke divani. Pikërisht. E bëjnë logjikë ka vaje gjithkohë se ti e gatuaj domethënë. Po, po, kjo është gjëja më e keqe. Po, dhe vjen të kthehen ty që ti e ke gabim. Po. Patjetër. Ne në shtëpinë tonë kemi pasur probleme. Gjithmonë mamaja ka gatuar për të gjithë. Sa veta keni qenë mirë? Po ti nuk në shtëpinë tonë nuk duhet të eliminojmë njerë nga shtëpia vëlla. Kush e di? Nuk e di po. Mamaja, meqense se Diola pasa gatuar për shumë njerëz dhe ata i pasan kriju probleme, ne se kishin problem fare, mamaja gatuonte, vente ushqimet, vendoste shapkën mbi tavolinë, ne kënaqëshim hanën. E po ne s'kishim, nuk kishim shapka. Nuk e di. Edhe un, sidomos se filloi të futa. Ai zogu shapë, shapka është zogu. Është lloj shpendi. Okej, thash, ose pandofla, ose pandofla. Është i zog me bashkë me bardezi, bardezi zog. Mendova që ishte dalë gjueti për me gjithë shapkën. Ti mendova që ajo veshi më. Po jo, tash se janë të vesh shapkë. Jo, jo. Jo, ajo futronde si shapkë po. E kuptoj, e kam shumë të qartë. Por që ideja ishte që ti bëja bash të gjithë në tavolinë, nuk kishte kënaqësi më të madhe, sidomos ditët e para se pastaj nuk e bënin të gjithë. Që të shkoja të shtroja, unë i çoja edhe pjatat, edhe lugën dhe pirunin, Ilia, domethënë në të majtë të djathtë të tyre vetëm e vetëm që të uleshin dhe të hanin bashkërisht sepse unë dua energjinë. Ose shkarisht bash. Po. Megjithatë shiko, dëgjoj. Energjinë e familjes. Jo për t'i dhënë të drejtë të tjerëve dhe jo për të bërë si thosh kundërshtarin tënd, por mendoj që ajo lloj bashkëtese e menjëhershme e shumë personave njëkohësisht do sinte këto probleme. Edhe sikur sado qejf të kishin ty si person apo si personazh, ishin kush kishte qejf aty? Jo. Në gjitha rastet, dhe jo them që kush ka, kush ka aty ku të gjunin, ku të gjuhen me një gjok kështu, atë ku të rripin të nduqin, ore nuk gjunin dot shumë shapk. Jo se dile për jashtë direkt. Jo po, sido që të jetë, ka ndodhur që momentin që njerëzit i ka bashkuar një situatë ku s'kan pasur lëvizje të mbyllur diku, kanë ndodhur gjithmonë përplasje gjëra, vin sepse ti nuk ke zgjedhje. Ti nuk mund t'ikësh. Mirë, shikoj, mendoj fiks ke zgjidhje. Mendoj që çdo njëri prej nesh që kemi qenë aty brenda kemi pasur ngjyra të ndryshme dhe ajo shtëpi prandaj ka qenë aq e bukur aq e shikuar sepse dikush ka pasur ku dëgjon një kulturë meditimi, një kulturë gatimi, një kulturë qytetarie, dikush tjetër ka pasur dikush ka pasur pjesën e lojës, dikush i ka pasur të intrigave që nuk ka qenë gabim, pra praktikisht nuk gjykoja absolute asnjëri. Por thjesht kemi qenë të mirë të gjithë neve sepse kemi pas ngjyra të ndryshme. Prandaj është pika që na që bukur. Ngjyrat e vërteta, pra secili prej jush ngjyrat e moshës ka qenë. Është gjë tjetër nëse diku unë e pranoj. Ngjyrat e moshës shumë them sepse ishim pa, kishim varietete po. Shumë vërtet. Ne do ta serojmë këtë muhabet se kemi sa gjëra për të seruar bashkë, që ka në lidhje me ca portale që kanë shkruar për mua dhe për ty. Po dëgjojmë këngë, dëgjojmë këngë. Hajde relaksoni. Thank you.